Revista Zani Nalt e themeluar në vitin 1923 ka luajtur një rol të rëndësishëm në zhvillimin e mendimit islam, tolerancën fetare në vend dhe formësimin e kulturës shqiptare. Duke vlerësuar kontributin e kësaj reviste në formësimin e mendimit islam, social e kulturor të vendit, Komuniteti Musliman i Shqipërisë në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës organizoi konferencën shkencore Zani Nalt një shekull në shërbim të dijes. Drejtuesit e bashkësive islame në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, si dhe përfaqësuesit e katolikëve dhe bektashinëve e cilësuan tolerancën fetare si themelore në zhvillimin social dhe kulturor të vendit. Ka shërbyer me vite me radhë si një tribunë ku janë paraqitur mendimi islam. Intelektualet musliman të asaj kohe kanë paraqitur edhe receta ndaj problemeve sociale. Është një dëshmi e qartë që tregon qartë si se shqiptarët e kanë kuptuar ashtu siç duhet islamin dhe e kanë jetuar. Unë shpresoj që revista Zani Nalt të vazhdoj në misionin e saj fillestare që ka pas dhe të shërbej gjithë shoqërinë shqiptare në promovimin e vlerave të islamit, në promovimin e vlerave universale. Me të drejtë vlerësojnë se tani para vetës kemi një hartë arkeologjike të fjallës së shkruar. Dhe se tani ngel prima e lëvrimit, e studimit dhe nxjerrjes në sipërfaqe, jo vetëm teksturën e një kohe, por edhe tër atë mendim teologjik të të parëve tanë, të cilët në periudhën post-pambarësisë së shtetit shqiptar, u përkushtuan që fenë islame ta interpretojnë dhe ta kultivojnë edhe në gjuhën tonë të bukur në gjuhën shqipe. Zani Nalt, organi parë i Komitetit Musliman Shqiptar, vjen në këtë jubile të artë të tij, jo vetëm si evokim i traditës sonë muslimane, por edhe si një zë i veçantë që çdo musliman i trojë tonë anëtare të kuptonte se të gjitha fetë qellore kanë zbritur në tokë për të ngritur njeriun besimtar në qiejt e mëshirës sinore për të qiruar nga gjërat e vdekshme të kësaj bote dhe për të pajisur me cilësitë e mrekullueshme që fal besimi. Zani Nalt e ka bërë një shërbim të çmuar jo vetëm besimtarë shqiptar, por edhe harmonistë fetare, që kjo fe ka përcjellë në etapa shumë të vështira për historinë e kombit tonë. Për 16 vjet të daljes, Zani Nalt u kthye në njërin ndër revistat më të dalluara të kohës, e cila e pasuroi trashëgiminë tonë shkrimore me rreth 5000 faqe tekste të elitës sonë fetare, diturore e kulturore. Ministreja e Kulturës Mirela Kumbaro dhe studiuesit e mendimit historik e fetar shpjeguan rolin e kësaj reviste si pjesë thelbësore e tolerancës fetare dhe e shprehjes së lirë të shqiptarëve. Është vlerë për komunitetin, por vlerë edhe për kulturën shqipe, vlerë për gjithë kombin, vlerë për studiuesit, vlerë për ardhmërinë. Është e rëndësishme që po sot ne vazhdojmë të flasim për tolerancën fetare dhe kemi pasur jo vetëm të provuar në komunitetet tona, në shembuj jete nga më të ndryshmet, por edhe të përpunuar e të shprehur qartazin në mendimin më të përparuar të elitave të gati një shekulli më parë. Ekzistenca e Zanit lart ishte lidhur varësisht me lirinë kombëtare. Heshtja e saj në vazhdim, pas vitit 1945 e deri në rrëzimin e diktaturës, na tregon se ekzistenca e Zanit Nalt është e lidhur varësisht jo vetëm me lirin kombëtar, por edhe me lirin shoqërore dhe politike shqiptarëve. Revista Zani Nalt shtjelloi në faqet e saj jo vetëm problematikën e lidhur me besimin islam si të tillë, por dhe çështjet e rëndësishme që lidhen me rolin e islamit në jetën shoqërore dhe kulturore, si dhe domosdoshmërinë e përfshirjes aktive të besimtarëve musliman në rrymën e përgjithshme transformuese dhe modernizuese në cilin kishte hyrë shoqëria shqiptare e kohës. Revista Zani Nalt prej tetorit të vitit 2012 ka filluar ribotimin si një revistë që përmban artikuj të mirëfillt shkencor në fusha dhe shkencave të ndryshme islame dhe sociale, duke i dhënë një peshë të madhe zhvillimit të tolerancës fetare dhe kulturës shqiptare.